juaj preferuar. Ofertë ekskluzive vetëm gjatë këtij minutazhi. Sot për ju kemi shtrydhësen e frutave tipike që nxjerr lëng të jashtëzakonshëm, 100% lëng dhe mbetjet mund t'i përdorësh për reçela, por edhe për salcra. Është super e fuqishme, vetë nga emri Powerful Juicer. Të mund të bësh shtrydhje frutash si të do ti, fruta të ndryshme, eksotike, për kaluar gjithë kufit, ose fruta siç ti ke qef gjatë stinës. Mundësia më e mirë për të marrë një super produkt i cili nga vlera reale 10.990 lekë do ta marrësh vetëm gjatë këtij minutazhi, në asnjë moment tjetër, për vetëm vlerën 4950 lekë. Ofertë e jashtëzakonshme, mundësia më e mirë për ta përfituar tani, sepse nuk zgjat vetëm gjatë këtij minutazhi. Më vonë do keni çmim tjetër. Ndaj, përfitoni tani për të marrë shtrydhësen e jashtëzakonshme të frutave që e theksoj, bën lëng 100% për të nisur ditët plot energji, plot fuqi, plot proteina, ose për t'i përdorur të gjitha mbetjet për reçel, mbetjet e thata, të cilët i përdor për salca ose për reçela. Mundësia më e mirë për ta marrë tani në vlerën 4950 lekë. Dhe sot ne çfarë do bëjmë? Do bëjmë lëngun universal të jetës, duke shtuar pak portokall, duke shtuar pak panxhar të kuq, ose duke shtuar edhe moll. Do të një lëng i fuqishëm dhe ti je gati për të nisur një ditë plot energji që s'do të ketë kush që do të mbajë. Ndaj është mundësia më e mirë tani ta përfitosh në ofertën 4950 lekë. Mundësia është tani, telefononi tek numri po shënuar, na vizitoni në një nga 17 dyqanet tona anembanë Shqipërisë dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Mirupafshim.